Përshëndetje, unë jam Lil Don, kjo është intervista ime, por 60 sekundë që për prive. Pau. Kush të bën nervoz mas shumë ti? Fejkera. Pse Lil e jo Big? Se ku knupi i vogël. Cilës femër shqiptare nuk do i thoje jo? Leonora Jakupit. Cili reper të bën të ndrosh kanalin? Plot. Lidhja më e gjatë që ke pas sa ka zgjat? Një vjet. Po sot, a jenë lidhje? Single. Kë e ke votu në zgjedhjet e fundit? S'kum votu heq. Kujt ja jep dorën për hip hop? Vetës. Kur je ndje më i lumtur i kësaj bote? Kur kum arrit me pas pak sukses. Po më skeqi? Kur. Kujt i bën ftesë sot për një bashkëpunim? Lyrical Sony. A ka më të fortë se ti ngjelan për muzikën që e bën? Asnjëherë. Kush të ka zgënjy? Kush? Jeta jote me atë të cilit reper ngjan? Me Tamës. Cila ka qenë puna jote e parë? Reper. A e ke shfrytzu famën në raport me vajza? Jo. Vendi më i çuditshëm ku ke kryer marrëdhënie intime? Në tavan ndërtesa.